atonte autoritet dhe besim jo vetëm në Istog me rëthin, por edhe në krejt Kosovën, madje edhe në viset shqiptare në Macedoni. Në fillim të viteve të 90-të, qatë ndryshimit të mdo, ka qenë edhe ideja për pajtimin e gjaqeve. Edhe pse Shabonit, natën e parë, kur kemë bisedu, rastësisht, po them rastësisht, nuk ka ndodhë në atakim, me gjithate Shaban Mone ka qenë njeriu i parë që jem konsultu me te për idin e fillimit të pajtimit të gjaqeve. Dhe e kemë analizu gjereqat, se cili ishte qëllimi jo. Qëllimi i asaj nisme nuk ishte thjesht një pajtim. Po qëllimi i ynë ishte që të përdorim një mjet, të kryojmë vetë vetës hapsir mundësi të komunikimit me masën e gjerë të popullit. Të kryojmë thjesht një fran gjithë popullor ku do të mobilizoshin të gjitha shtresat e popullit tonë drejt përgatitjes për luftën e armatosur, qka ishte për ne e pashmangshme. Veprimtaria Shaban Manajt në procesin në lëvizën për pajtimin e gjaqeve, si themi me një fjalë, është e orëve të para. Ai le që ishte nismëtari i këshillit të pajtimit të gjaqeve për komunën e Burimit, por ai ishte edhe veprimtari gati në gjithë Kosovën në këtë lëvizje. Unë këtu dua të përmend një pjesëmarrje dhe një bashkëveprim të punës së tij në edhe jashtë hapësirës shqiptare, do thotë në hapësirat jashtë Kosovës, dhe këtu konkretisht dua të përmend rastin e një tubimi të madh gjithë popullor që është bërë në Çegran të Maqedonisë dhe ku pjesëmarrës i këtij tubimi ka qenë edhe Shaban Manaj. Këtë, kur e përmendi këtë rast, dua ta lidhë edhe me një përjetim timin personal, do thotë. Tubimin e Çegranit e udhëheqja unë dhe bëra hapjen e tubimit, do thotë. Gjatë zhvillimit të veprimtarisë së këtij kuvendi, ne vërejtëm që forcat të mëdha të policisë maqedonase e kanë rrëthuar tubimin dhe ata janë duke u përpjekur që të më arrestojnë mua. Shaban Manaj tër kohën me gjithë miqet e mi asnjëherë nuk u largua. Ai bashkë me ta, me cilën ne kishim punuar 2 muaj për organizimin e këtij tubimi, do thotë, përgatiti terren për të larguar on, spari prej tribunës së tubimit, pastaj për të gjetur shtëpitë se ku duhet ne të kalojmë, për të kaluar muret e larta të këtyre shtëpive, për të gjetur një ksul, për të ma vendosur mu në kokë, për të maskuar, pastaj deri në ardhin e kufi me Kosovën, të cilën ne e kaluam natën. Do thot, edhe këtu, asnjë minut, asnjë moment, ai nuk u largua nga ne dhe nga bashkëpunëtorët e vetë që i kishte. Me 1 maj, kur është majtë të bimë gjithë popullor të verat e luks. Në Istog, Istogu, ja ka shtri dorë në pajtimit Shabonit, diku një në konë 13 familje, 13 gjaqe në falë, vetëm adit të verat e luks. Kur do që ka shku, në poshë këtu i thotë pa i pajtu. Me formimin e partisë së parë shqiptare postkomuniste, Lidhjes Demokratikët Kosovës, në vitin 1989, e cila për më shumë se parti ishte një lëvizje kombëtare për lirinë, pavarësinë dhe demokracinë e Kosovës, Shabani ishte ndër iniciatorët e parë dhe ndër njerëzit më të angazhuar në formimin e degës së Lidhjes Demokratike të Kosovës në Istog, si dhe bartës i procesit të themelimit të nëndegve dhe degve tjera në komunat i rrafshit të Dugagjinit, si Nëpej, Klin, Deçan e Gjakov. Shaban Manaj në kuvendin e parë të Lidhjes Demokratike të Kosovës, që u mbajt në Vrell të Istogut, zgjedhët thuajse me vota unanime për kryetar të degës së LDK-s në Istog. Në këtë mënyrë, ai për 8 vite me radhë bëhet lideri shqiptarëve të kësaj komune në udhëheqjen e procesit për lirinë dhe shtetëndërtimin e Republikës së Kosovës. Shaban Manaj ishte i vetëdijshëm për barrën që kishte mbi supe për të themeluar institucionet komunale në Istog, që formsonin Republikën e Kosovës. Në këtë mënyrë, ai iniciojë edhe themeloi Këshillin për Solidaritet, Këshillin për Arsim, Këshillin për Financim, si dhe aksionin Familja ndihmon familjen në Istog. Roli Shaban Manajt në këto 2 procese, të thot edhe në si kryetari degës e Lidhjes Demokratike, edhe si antar i këshillit për pajtimin e gjaqeve për komunën e Burimit, është shumë i madh, është i dallueshëm, gati më i dallueshëm për gjitha degëve të tjera të Lidhjes Demokratike që vepronin atë kohë në Kosovë. Pse është puna? Sepse ky ishte një njerëz shumë konstruktiv, i cili dinte ti bashkërendiste veprimtarit, do thot të dy këtyre farlloje si institucione mund t'ju themi për kohën, do thot dhe dinte ti organizante fort mirë punët në teren.
është daluar si, si kryetar i suksesshëm i degës. Në Shtok, ky qëndrim ishte edhe për, për kryesinë qendrore, ndaj degës i Shtokut, ndaj punës së tij, ndaj angazhimeve të tij, ndaj luftës së humanitetit të tij, dhe që mojë lartë. Kështë bënë e arriti që me duke u dhesh lidhë në matike të u dhesh jetën politike dhe sferat tjera në komunën i Shtokut dhe ta mbaj gjallë një paralelizm shumë ma efektiv se sa dhe vetë institucionet që ishin të, të okupatohet të vendosur këtu. Shaban Manaj ka u dhesh degën e Shtokut dhe ka u dhesh me një përkushtim tjerë zakonshëm. Mendoj se pikrisht kjo qasje që aje ka pas dhe pas e gjitha shkuzimin e pashoq ka bërë që tjeti qmuar në mesin e bashkëve primtarve, në mesin e kolegëve dhe gjithë të tjerve dhe për që një digë e fort në realizimin e projektit ton. Në të gjitha aktivitetet, Shaboni ka qenë i pare, jo pëse ka qenë kryetari digës, po sepse ka pas vullnet edhe një vullnet dalum për një tjerve. Shaban Manaj ishte një prej liderve shumë të rëndësishëm të kësaj lëvizje në Istok dhe mund të them që ai i ka takuar gjeneratës njerëzve që kishin integritet, kishin vizion, po mbi të gjitha kishin patriotizëm të natyrshëm dhe gatishmëri që për lirinë e Adeut të sakrifikojnë çfarëdo që ishte e mundshme. Shabani ishte njëri ndër organizatorët për formimin e Ministrisë së Mbrojtjes së Republikës së Kosovës dhe ishte njëri ndër aktivistët që punonte papushuar edhe në sferën e organizimit të mbrojtjes së Kosovës. Ai gjithmonë theksonte se vetëm me përpjekjet politike nuk zgjidhet çështja e Kosovës, se rezistenca civile politike është e nevojshme për afirmimin e çështjes së Kosovës në zyrat e vendosjes ndërkombëtare dhe se lufta armatosur është e pashmangshme, madje edhe është e domosdoshme për të arritur lirinë. Gjatë kohës së okupimit klasik të Kosovës, kur edhe dhuna sistematike shtohej mbi shqiptarët e Kosovës, me urdhër të presidentit të Republikës, dr. Ibrahim Rugova, Shaban Manaj udhëtoi për në Kroaci për të zhvilluar bisedime me generalet dhe oficerët shqiptar për përgatitjen dhe organizimin e furnizimit me armatim të strukturave të mbrojtjes së Kosovës. Për shkak të këtyre çështjeve, ai edhe arrestohet dhe dënohet me 6 muaj burg nga regjimi serb. Shaboni, si kryetar i degës Lidhjes Demokratike në Shtok, ka dhënë kontribut shumë të madh për aplikimin e atyne formave të rezistencës pa armatosur, që është disa e kanë qujtë edhe rezistencë pasive, dhe më thonë, jenë zhvillu aktivitete lidhur me sistemin e vetë mbrojtjes, është organizu vetë mbrojtja në të gjitha fshatrat, ka qenë një organizim i nivellit lartë, dhe pse ato sene, ato qashtje nuk jenë publikua në të gjitha fshatrat. Mandej, është aplikua forma tjetër rezistencës bojkotimi i punës, bojkotimi i kontakteve me kundërshtarin, me armikun, me. Shaboni ka qenë në trupin komandus të nivellit komunal. Kemi pas një bashkëpunim shkëlqyeshëm, që do të thotë edhe në qoftë për të tjerët, jo gjithkush ka ditë gjithçka. Ne në këtë treshin tonë, Shaboni, Rustemi, edhe ne kemi qenë ata që i kemi ditë në dënë herë edhe kemi kry punën njëri tjetërit. Faza tjetër e aktiviteteve ka filluar më njëherë pas këtyre aktiviteteve lidhur me organizimin për aplikimin e luftës armatosur. Çka do të thotë se edhe në Shtok është themelu bërthoma themelore për të cilën bërthom sa unë kam informata një kontribut shumë të madhë e ka dhënë edhe Indieri. Ne kemi rënë në kontakt atëherë me generalin Tom Berisha, dhe kemi shkue me kontaktu personalisht me ta. Nuk na ka prit tani të Berisha, por na ka prit Mikel Marku edhe Gjaferi Ashari. Kemi bisedu me ta, imi morë vesh për arme, imi morë vesh për pare, edhe për transportin e armeve. Edhe imi nis,
i vikthy, në momentin kur ata janë të gashëm në athirr, na e lëshojmë, ja lëshojmë kamionat dhe i marrim armët. Shabani merr pjesë në organizimin e referendumit për Kosovën shtet sovran dhe të pavarur, pastaj edhe në organizimin e zgjedhjeve presidenciale e parlamentare të vitit 1992 dhe 1998 dhe i protestave masive të vitit 1998 në mbështetje të luftës së drejtë të popullit për liri e pavarësi në komunën e Istogut. Në kuvendin e tretë të lidhjes demokratike të Kosovës, me propozim të presidentit Dr. Ibrahim Rugova, Shaban Manaj zgjedhet antari i Këshillit të Përgjithshëm të LDK-së.